Unë vetë me sa që unë e lëpsha u konë normal bepa, po motrat ma vëshën që tash ti edhe në veç për misatit, se mrena 24 orë nuk guxoj me ta pru i herë. Dikur u ardha ja ashtu që emën që e ka rastin si une, nështë pak ma tron, edhe më ka thonë, edhe duhesh më bo fort se jena njësoj, edhe ku mrej që më din beba veç ka vdek. Gjendja me u konë deri në datën 9 në konë e shtrinë në spital. Mas në konë, do më thonë, në konë në gjendje shumë, nuk e di, emocionale, jam shumë hala keq, vetëm në momentin momentin më kujtohet, nuk jam. A e ki taku beben? Jo. E ka pa bashkëshorti. Më ka thonë veç që e ka pa se deri u shku mi varros. Edhe një afërm jemi. Se di sa e vështirë mundet me qenë, edhe se di fjalori a ka fjalë për me i dhonë forcë një nanës.